Ndërkaq i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se pas më shumë se 7 orësh kanë përfunduar takimet e dialogut Kosovë-Serbi në nivel kryenegociatorësh. Ai ka thënë se kanë diskutuar një mori çështjesh dhe kanë rënë dakord për një sër hapash vijues. Sapo përfundua më shumë se 7 orë takimin në nivelin e kryenegociatorëve me Besnik Bislimin dhe Petar Petkoviçin. Ne diskutuam një gamë të gjërë çështjesh dhe ram dakord për një sër hapash vijues, ka shkruar Lajçak në rrjetin social X.